Po. Egla. Edhe në natyrë, edhe në që janë instiktet primare të kafshëve, sidomos po themi tigrit, ujkut, në momentin që këlyshi lind me probleme shëndetësore, edhe në natyrë, nëna, sepse askush nuk do të bëjë abort me dëshirën më të madhe, sepse është qef, apo ku diun se çfarë. Atë që po insinuon pastori që është vrasje, etj. Këto janë cikle natyrore, këto janë forma se si natyra është e përbërë. Edhe ajo kafsh, në momentin që klyshi është i smur, e vret foshnjen për mos, po themi, për ti shmangur, po themi, mjetes, akoma më të vuajtur ose të pamundur që të mbrohet në po themi në habitatin ku jeton, që mund të jetë pre e agresioneve. Në rastin e njeriut, arsyet pse një grua apo fix. Një vajzë. Tu e gledoja që ndalesha pak. A është mundur, po, nga këndvështrimi një vajzë? Përse aborton një vajzë? Kjo është nga ana e pastorit. Se që këtu duhet anisim? Përse duhet shkoj? Që ta quaj këtë po. Si diçka si kapriço. Ka shumë arsye. Ka shumë arsye. Arsyeja e parë janë kur ky fëmijë ka ardhur nga një culm seksual apo një nga një përdhunim. Okay. Arsyeja e dytë është kur mundësit që nëna ta mbaj, mundësit në të gjitha llojet e formave ekonomike, shëndetësore, nëna mund të jetë me probleme mendore. Ka shumë arsye këtu që lidhen me shëndetin. Okay. Arsyeja e tretë është shumë thjesht, nëse një nën nuk është gati, pra nëse një grua nuk është gati të jetë nën, dhe arsyeja e katërt është kur fëmia që në bark shfaq probleme shëndetësore në vetvete. Pra po themi, këto janë katër më kryesore. Okej, okay. Edhe të bëj një pyetje, ti e bën nën vet. Të ka ndodhur se ka patur shumë nëna shqiptare të cilat kanë abortuar, ë? Kjo nuk është një gjë që nuk dihet pastaj. Gjithmonë. Do të thënë, edhe kanë abortuar në kushte mizerabël fare në shtëpi, jo vetëm ta pyes pak Eglën. Të ka ndodhur ti ke patur ndonjë shtatzani të dështuar apo ndonjë shtatzani ndoshta edhe të abortuar? Jo, sepse në fakt këtu lidhet shumë, këtu duhet të ndalesha. Do të thënë, lidhur me këtë ligj duhet të ketë një rregullore ose një mënyrë, po themi, të edukimit seksual. Mm-hmm. Në momentin që ti merr një edukim seksual të shëndetshëm, ti je i ndërgjegjshëm, që ti, domethënë, po themi, të marrësh masat e duhura dhe në momentin që mua ardhja në jetë e timbirit, që sigurisht ishte diçka e jashtëzakonshme, ka ardhur në mënyrë aksidentale. Okay. Por edhe pse ishin masa mbrojtëse, pra ishte si thua e ndarë që do vinte. Por të jem e sinqert me ju, në momentin e parë që u përballa me këtë, ndjesitë e para ishin që unë nuk isha gati. U panikose? Nuk isha gati për një arsye. Patjetër, por imagjino që sido që të jetë, unë e konsideroj veten një person me një psiqik, po themi, stabër, të balancuar dhe të fort. Në momentin që një person i tillë, po themi, tronditet, nuk duhet ta çojë në mend se si mund të ndihet dikush që është shumë herë më i dobët dhe shumë herë më, po themi, që ende nuk ka shëruar veten nga ana mendore.